Në ditën kur presidenti amerikan Joe Biden nisi vizitën në Izrael mes konfliktit të përshkallëzuar ndërmjet Shtetit Hebre dhe grupit militant palestinez Hamas, vëmendjen e mediave botërore vazhdon ta mbajë të mbërthyer lajmi i shpërthimit masiv në një spital të Gazës, të mbushur me të plagosur dhe palestinez të tjerë që kërkonin strehim, i cili vrau me qindra vet, ndërtarë dhe fëmijë. Zyrtarët e Hamas e thanë se spitali u bombardua nga forcat izraelite, ndërsa Izraeli pretendon se ndërtesa u godit nga një rakete lëshuar prej militantëve palestinez. Në spital ra një rakete devijuar e organizatës terroriste Jihadi Islamik, ka njoftuar ushtria izraelite. Ajo pretendon se ka përgjuar një bisedë të grupit terrorist palestinez Jihadi Islamik, në të cilën luftëtarët e pranojnë gabimin në goditje. E gjithë bota duhet ta di se ishin terroristët barbar ata që goditën spitalin në Gaza, tha kreu ekzekutivit izraelit Benjamin Netanyahu. Nuk ishte ushtria izraelite, theksoi ai. Ata që vran brutalisht fëmijët tan, vrasin edhe fëmijët e tyre. Hamasi nga ana e tij fajsoi jo vetëm Izraelin, por edhe SBA-n për këtë ngjarje. Ata kanë përgjegjësinë e sulmit për shkak të mbulimit që i bëjnë agresionit izraelit, deklaruan drejtues të tij. Ky ishte spitali i vetëm i krishterë në rripin e Gazës, Al-Ahli Arab. Sulmi ndaj tij rrezikon të minojë përpjekjet aktuale diplomatike për një zgjidhje të konfliktit. Protestat ndaj ngjarjes së rënë nuk vonuan të shpërthejnë. Kjo është një protestë urgjente, pas sulmit terrorist sionist kundër fëmijëve, grave të plagosurve në spitalin e Gazës. Civilet nuk duhet të jenë pjesë e aksioneve të luftës. Ky krim është tërësisht përgjegjësi e entitetit sionist. Është prova se ky nuk është shtet, por band kriminale. Shpërtimi ndodhi në kohën kur Shtetet e Bashkuara po përpiqen të bindin Izraelin që të lejojë dërgimin e ndihmave humanitare në rripin e Gazës dhe pak përpara se Bideni të mbrinte në lindjen e mesme. Episodi tronditës e vështirëson misionin e tij, gjatë të cilit do t'i duhet të ofrojë një show publik mbështetje për Izraelin e sulmuar në 7 tetor nga Hamasi, me 1400 viktima, ndër të cilët edhe 10 amerikanë. Amerikanë të tjerë po kështu po mbahen peng së bashku me shumë izraelit nga grupi militant. Sulmi në spital ndikoi edhe në planet e Bidenit për të takuar me mbretin Abdullahu i dytë i Jordanisë, presidentin Abdel Fattah el-Sisi të Egjiptit dhe kreun e autoritetit palestinez Mahmud Abbas, në mënyrë që të diskutonin situatën humanitare gjatë një ndalese të tij në Jordani. Por takimet e Biden...